Të martën paradite, personat të panjur kanë kryer vjedhje të rëndë në Xhamin Arabati, e vendosur në kompleksin Arabati Babateqe. Si pas policisët e Tovës, me sen të fort, plaçkicit kanë thyrë drinin e derës hyrse, dhe më pas nga arka prej metali kanë marrë 20.000 denar. Me parat e marrat, janë larguar duke mos u vrejtur nga askush. Vjedhjen e ka denoncuar GS 36 vjeçari punësuar në myftyninë të Tovës, punohet në zbardhjen e plotë të rastit. Të martën brëma rreth orës 23 në rrugën lokale për në fshatin Kamjan në afërsi të Mullirit, veturë tipit Citroen me targa të Tetovës e drejtuar nga 34 vjeçari AS, ka dalur nga rruga dhe ka goditur në murin e Mullirit, është rrokullisur dhe ka përfunduar në një kanal për ujitje. Në këtë aksident, vozici ka marrë lëndime trupore dhe me veturë tjetër është dërguar në klinikën e Tetovës. Pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Pas kryerjes së hetimeve është konstatuar se shkak për këtë aksident ka qenë shpejtësia e madhe dhe përdorimi i tepruar i alkoolit. Dëmi është vlerësuar rreth 100.000 denarë.